16 antarë, krejt jene. 16 që shpi të nejta. Që krejt të që thejnë, mo, s'po dina as ku me, as ku me qu që thejnë. Ti sa fëmijë ki ti? Po, unë i kam nonë. A je të punu diçka? Valla jo, kështu me lemeke, shka po buj me boj dore. Që tu që është djali me veti shtati, që tu me një dhomë, me krejt, s'po kanë as ku me ra, po ta vonin pikë. S'po di shka me thonë, tënë. Dimit mos po di qysh m'ja bo, do të me net me terme, ka të shkojnë me s'po tubi, mos po bje, mos po mi nxen. Për çka keni nevojë ma së rëndi, Jakup? Valla ma shumë ti me këta pas që thënë për nej dru, për ushqim që ta, edhe me mujtë për një shtëpi që thënë edhe pak për në zgjanusën, tepër ngushtë jemi. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Suharekës, kemi ardhur me e vizitu një familje shumë antarëshe, nuk jam e sigurt sa antar janë. Po shkojnë na pja derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po e ndihmojmë edhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Hajde, hajde. Mirë mëngjes. Mëngjesi, Si, a je mirë? Mirë, mirë. Qa po ban? Qesh dhe ka. Si po kalon? Zoj si, a je mirë, aleikum selam. Kena dalë një vizitu pak. Faleminderit, Allahu ju rujt, Allahu ju shpërbleftë. Amen. Qysh e ki emrin? Jakub Berisha. Jakub Berisha. Suhareka, fshatit Sëdhëngjani. Aha. Me kanë jeton Jakup? Valla që me familje, me djalin e kam martu. Aha. E që të në kushte të boll vështira që thënë jemi, po. Po, sa vjet i ki? Shkave, po, unë e 52 i kam. 52. Po. A je të punu diçka? Valla jo, kështu me lemeke, shka po buj me boj dore. Mirë pru fëmijëve diçka se. Me lemeka. Vetë jam i smut, s'po di shka me po. Po. Që ashtu kush po mboni që thënë, me ramet, shka po ma gjetë orë, dikush dy i buk, dikush 20 shka po pa mundësi. Shka me po. Sa vjet i ki? 52. 52. Po. Sa antarë këtu? Valla po, djali ka veti shtati, unë e kena kam 16 antarë krejt jene. 16 që shpi të nejta. Që tu që krejt të që thejnë, mo, s'po dina as ku me, as ku me qu që thejnë i fjalë. Ti sa fëmijë ki ti? Po, unë i kam nonë, po të që ka i kam martune, pa gjashtë tash të një shtëpi. 6 fëmijë. Çfarë moshe kanë fëmija? Po, ma madhja është, tash ti, po, 18 ma madhja i kam. A janë të shku në shkollë? Po, ne të ban borxhi që po shkojnë në shkollë, se ta sa ta qenë krejt jo, valla. se. Kush do të e onës, po kom me shka me shku. Që tash bilem kanë mes mija pa libra, i bolem do e gjesti, po s'ju kanë gjitë ala për gjallë. Po. Jo, shka Sa me- fëmijë janë në shkollë? Dy i kam njerë unë. Dy. Po. Të djem. Me i dore që i keni punë të? Valla, shkallzova, boll liksht që thënë jemi. Liksht. Liksht boll, valla, që thënë, mos po di shka me bo. Se diçka tjetër s'po punon për pas Ja, dhe që ta lemekja ka ku hiq, kush po ka thirrë një kush e ka, po. Një herë mujt ta thirrë një kush e nuk thirrë, që thënë. Edhe kur po shkoj drejt më të ka thënë, 2 ditë po punoj, po lodhë, s'e po muj më tepër me punoj. Sa je smut diçka? Me shumë jam i smutën, me tension, me diabet, me krejt jam i smutën. Po. Shpin kush ja ka bo, Jakup? Valla e kanë bo një shfarë organizate më herë që t'ja marrë. Cila organizatë ja ka bo? Valla, s'po di duket UNDP, UNDP, si Kur? Që ajo. Ka kogja moti, valla, që e 17 vjetër, më tjetër, më tjetër. Ja ka një mund diçka, diçka. Po, që edhe kjo u qa, u bora, s'ka pit, mos po diçka me thonë. Po. As kemi që thënë qesh me të hajt, me mbanje, me ato rrellit, bojnë, mo, s'po diçka me kanë thonë. A po del kush me vizitu në herë ju? Valla jo, të tash të konë, që shtu ka të umi nesa, kur po letë kalzova, nese, kjo dhe ti, nesa, shka më ka një Po. S'po di shka me thonë. Për çka keni nevojë ma së rëndi, Jakup? Valla ma shumë ti me këta pas që thënë për nej dru, për ushqim që ta, edhe me mujtë për një shtëpi që thënë edhe pak për në zgjanusën, tepër ngushtë jemi. Për Po, sa dhoma i ka për këtë? Që dy dhoma që tu si sallon, që aty po s'po kemi as ku më ras, ku po që djali e martu. Gjysë fëmija me mu po flet, fëmija, s'ka ku më ras, ta ku po që. Po. Që aty me një sobë baravati, dhe shka po mujnë, shka. Me dash të kush me thirrë, në i punë të rregullta, hena jo. a? Po, po ku ne punë e letë, valla, po, pse jo, bash. Se ronë nuk mund, ka zova, s'jo mi që po në ronë diçka. Ja. Ja. Zoti jeni muft. Amin, ja, Rabbi, amin. Më në sto më na qil, Jakup. Faleminderit. Sto i keni 300 euro janë prej mërgimtarëve. Po, va. Edhe Zot, jo, jo, Allah ju shpërbleftë. Amin. Me të mira. Edhe me hangën e pije kemi ble. Amin, më vjen. Zot ju shpërbleftë me të mira. Amen, kejtëve. Unë ja. Zoti ja vlerësoft juve. Dhe inshallah kanë me dalë njerëz me ndihmu. Amin, më vjen. A di numrin e telefonit përmendsh? Po, Thuje. 049 693 303. Okej. Allah ju shpërbleft, Allah i kush ka kontribu për që familje për neve, Zoti ju shpërbleft me tona të mirat inshallah. Jo. Tash e kanë njerëz numrin e telefonit Po. e kanë me nimu. Keni pak ma na kallzoni atë gjendjen qysh Po, është. po, hajde, Unë po i afroj ushqimet që i kena ble. Hajde, qella vjen që muni me pa dhe vetë që tu ne. Që që tu që është djali me veti shtati që tu me një dhomë, me krejt s'po kanë as ku me ra, as ku më që gjysën e fëmijëve bile edhe unë e pja marrë që në tonë. Si sallon, që tu është fëmija që, hajde që një dy qika të mëdhaja, ma që të ma të dy djem shka i shkollë dhe shka i kom që atyne. Katastrofë, që të të E që tu unë, një fëmijë të djalit që tu që kena po. Që që tu unë, si farë salloni, që tu që po rrimë, një fëmijë të djalit, këte që tu qone, që tu. Katastrofë, shka dhe po thaj. Që a pikë të unë, që këshyrë, krejtë këtu në të tavonin pikë. S'po di shka me thonë, tënë. Dimnit mos po di qysh m'ja bo, do të me net me tjerë, me ka të shkojnë, me s'po tubi, mos po bje, mos po mi nxenë. Se kom qitë nuk ho kjo, do me thonë plloq, që si letër, papir, që po thirrë, që ato e kom pa ngjitë vetë, shka kom mujtë. S'po di, o llavi jem veç. Qërë këtu shka unë, qërë. Krejt të në unë, qi. Ra, vlla, ka ka dush, mos po di shka me thonë. Edhe kësaj shpije se ka tonë, mos po di që ka gru ma harmona. Krejt, që thënë, po i bje zalli me më shkurt, s'po di shka me thonë. Allah ju rujt e ju shpërbler, Zoti që thënë tonat mirat ja u dhasht, që mi keni gëzu që ta fëmi me tërharë që me shët keni pas mundësi.